Dje janë testuar 253 persona të dyshuar me COVID-19, dhe nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 21 raste pozitiv. Ndër rastet e reja kemi 11 që i përkasin Shkodrës, 4 Tiranës, 4 Krujës dhe Hartës i shtohet Dekurbini me 2 raste. Deri në këto momente janë testuar 5.080 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 539 raste. Si që shihet edhe nga grafiku, vijojmë të kemi rritje të numrit të të shëruarve në krasim me numrin e të infektuarve. Deri më sot, 26 qytetare kanë humbur jetën ose betejen më mirë me këtë smundje, pavarësisht përpjekjeve të jashtëzakonshme të bëra nga ekipet mjekësore. Gjatë 24 orëve të fundit, 6 pacientë janë shtuar listës të të shëruarve që ka qonë këtë të fundit në 283. Ju informojmë se në shërbimin infektiv, aktualisht janë 35 të shtruar, 7 prej të cilve janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shefqet Ndroqi ose COVID-2, gjenden 8 pacientë të shtruar, 4 pacientë janë në reanimacion të intubuar, ndërsa 4 prej tyre janë në pavion. Në të dy spitalet, ka një total prej 43 pacientësh. Shpërndarja geografike e rasteve pozitive është si vijon. Tiranë 245 raste, Durrës 42, Lushnje 6, Elbasan 16, Fier 35, Kavaj 9, Rogozhin 4, Korç 19 raste, Vlor 5 raste, Shkodër 94 raste, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13, Kruj 11, Tropoj 4 raste, Puk 5 raste, Mirdit 3 raste, Kukës 9 raste, Mallakastër 1 rast dhe Kurbin 2 raste. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit duhet respektuar maksimalisht edhe brenda rrethëve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Nëse keni shenja të smundjes COVID-19, lutemi të telefononi tek numri unik i urgjencës 127.